Përsa i përket asaj që më lidhu që më pyetet për dëshmin e paraqitur dje nga Partia Demokratike, dua t'ju them një gjë që këtu jemi në vendin e task force-s speciale, kurse atje jemi në vendin e sajesave digitale. Për tjerat, detyra ime është të punoj për prokurori speciale, për polici speciale. Detyra e tyre është punojmë për qytetarin digital të sajuar, kjo së çështja ime, çështje tyre, unë kam zgjedhur të rrugë, ata kanë zgjedhur atë rrugë, për mua është shumë e rëndësishme të bëj detyrën. Faleminderit.